Kemi dita jonë zonja dhe zotrinë dhe do të flasim si kundër e thamë për aplikacionet, ato që ne e kanë bërë për rritë vërtetës i jetën pak më të letë për gjitha shërbimet që ne duam. Jemi në studio me drejtoreshën e Agjencisë Kombëtare Turizmit, me zonjën Zana Çela, por paralelisht ne do të kemi... Mirëmëngjes, Zana. Mirëmëngjes. Paralelisht do të kemi edhe gazetaren tonë, Angela Celibashi, që do të flasim pak në përgjithësi për aplikacionet, se cilat po preferohen më shumë, për ta futur pak edhe në brendësi ja, të bisedës. Pra Angela, për të kuptuar më shumë, cilat janë ato aplikacione që ja kanë bërë jetën më të lehtë turistëve, qoftë ata vendas, por edhe tuaj. Kështu që duam të na japësh detajet në lidhje me këtë temë. Në fakt janë aplikacionet, janë sondazhet të cilat kanë dalë për përdorimin e aplikacioneve në të gjithë botën, e unë duat ndalem tek e përgjithshmja tek ata të cilët tek ato aplikacionet të cilat përdoren më së shumti, e sa i përket vitit 2023 sipas sondazheve të cilat janë bërë nga kompaninë ndërkombëtare, rezulton që ndër më të përdorurit është Facebook, i cili ka rreth 3 miliard përdorues, i ndjekur më pas nga YouTube me 2.5 miliard edhe më pas është WhatsApp-i, që është një aplikacion që gjithë e përdorim dhe na ka lehtësuar goxha punën, sidomos ne të sektorit të medias të paktën, edhe e ndjekur edhe nga Instagrami. Shumë më poshtë është TikTok-un, megjithse po bëhet shumë zhurmë për TikTok-un, por është më poshtë se aplikacionet e tjera. Edhe duhet të përmend gjithashtu faktin se ka edhe aplikacione të cilat përdoren masivisht, kryesisht nga të rinjtë. Duhet të theksojmë ato të cilat kanë të bëjnë me editimin e fotove, të cilat përdoren shpesh tek të rinjtë për të rregulluar pak pamjen apo për të rregulluar pak ndriçimin, por ka edhe nga ato aplikacione të cilat janë për lifestyle, pra mund të themi këtu për aktivitetet fizike, apo si të ushqehemi, çfarë orarësh duhet të kemi. Unë të paktën të flas nga përvoja ime përveç këtyre aplikacioneve që kam patur për komunikim dhe për rrjetet sociale, një aplikacion të cilin e kam bajtur pak kohë, ka qenë ai i shtatzanis. E mbajta, e hoqa, kaq ishte, domethënë janë të vira aplikacione që mbahen shkurt. A do të ke për gabim që ke? Jam e sigurt që nuk do ndalesh me një gjithsesi. Mirë Angela, pra pak a shumë situata shkarkohet prapa. Pra, unë shumë dhe apo jetë një sy telefonit, për mua një nga më të rëndësishmet janë ato të navigimit, Google Maps, të gjitha ato që në duhen për shumë kur jemi jashtë shtetit edhe sigurisht dim ku të shkojmë, orientohemi në përmjet hartave edhe internetit. Faleminderit Angela. Faleminderit Angela. Pak me Angela, nëse më lejoni të shtoj edhe diçka. Po. Tek YouTube-i, që ishte i dyti i radhitur si më i përdorur, kënga me dëgjuar në YouTube për vitin 2023 është Baby Shark. Baby Shark, okej, okay, mirë. Edhe këtu jemi shumë në rregull. Ai shumë sa luhet nga mëngjesi deri në darkë për ta udhëtuar fëmijën, për të ngrënë, për të bërë të gjitha. Okej, okej. Okej, mirë, në rregull. Angela, atëherë do të dëgjohemi pak më vonë me ty, por ngjelemi tek aplikacionet e turizmit, ku të paktën në vend ai më i shkarkuar dhe më i përdoruri është Tea. Ne kemi qenë me zonjën Zana Çela edhe kur e ka lançuar në studio, kemi folur për pritshmëritë që ka për këtë aplikacion, Zana, që me sa duket po gjen një përdorim akoma më të gjerë. Çfarë ju thon shifrat deri më tani? Po, shifrat thonë që aplikacioni është shkarkuar për te pritshmërive tona dhe kjo u duk, tendenca u duk që vjetë që në muajnë e parë ne patëm shumë shkarkime, ishte një, të më themi, surprizë për ne. Vjetë si që ju e dini, në aplikacion ne kishim futur vetëm informacionin e të gjithë eventeve të turizmit, të kulturës, sporteve dhe traditës, por duke par interesimin e madh për përdorimin e këti aplikacioni, menduam që ta zhvillonim më shumë, pra ta pasuronim me shërbimet të tjera. Dhe tashmë, Tea, për ato ndoshta teleshikues që dëgjojnë për herë të parë, është vajze bukur, ashtu si që është Shqipëria jonë, është në fakt Tourism Events of Albania, pra eventet turistike të Shqipërisë, të gjithë eventet, si që thashtë, të kulturës, sportet dhe traditës. Nisi si nevoj për të patur dhe Shqipëria një kalendar të unifikuar tashmë kombëtar të eventeve të turizmit, pasi kishte, gjatë gjithë kohës ka patur shumë evente, por asnjëherë nuk dihej se ku ndodhin këto evente dhe kur ndodhin këto evente për t'i orientuar më shumë audiencat turistike. Dhe prandaj vjet ne bëm databazën, lodhëm pra të gjithë eventet që ndodhin në Shqipëri dhe për te kësaj ne filluam të orientonim shtrihet gjeografike dhe kategoritë e eventeve që
duhet ndodhni që ishin interesante për audiencat turistike. Mbasi bëm të gjithë këtë përmbledhje, më pas ne ngritëm kalendarin dhe vendosëm që ta shpërndajnë anë mbam botës përmes një aplikacione. Dhe kështu lindi pra aplikacioni i cili ka gjithë informacionin ku ndodhen eventet dhe ku zhvillohen eventet turizmit kulturor, sportit dhe traditës. Por këtë vit, në mes të qershorit, ne prezantuam TEA 2.0. TEA 2.0, një version të ri të përmisuar, që përveç informacionet... Duke qenë Ezan, unë kam të shkarkuar TEA në vjetër në telefonin tim. Do të thotë që updatohet automatikisht, apo do të shkarkoj dhe njënda e parë? Ajo updatohet automatikisht, por në qofë se ju doni të merë më shumë akses, të keni më shumë akses se që kishit vjetë, këtë vit TEA jep dy opcione, ose futesh pa password fare, ose mund të vendosësh një nga akauntet e tua për të marrë pak më shumë ti si përdorues për të marrë pak më shumë informacione. Mund të diskutoj më vonë edhe këtë, kush janë benefitet e kësajt, por për të mbetur aty që çfarë bëm neve si e përmisuam të janë. Tani, rreth e rrotull eventit, përdoruesi ka mundësi që të gjejë ku ndodhen hotelet, ku ndodhen restorantet, ku ndodhen agroturizmat, ku ndodhen ATM-t, spitalet, klinika dentare, çdo gjë tjetër. Pra, ti shkon në Vlorë dhe ke dëshirë të shijosh X event, por njëkohësisht don të dish që rreth e rrotull atij eventi ku mund të akomodohesh, ku mund të kesh një restorant, të gjesh një restorant të mirë, një agroturizëm. Pra, aplikacioni ta jep gjithçka. Tashmë aplikacioni është bërë një guji digjitale turistike e mirëfill. Madje përveç kësaj në një buton më vete tek butoni info, ne mund të gjejmë edhe të gjithë informacionet e nevojshme, ku janë ato të emergjencës, policia, urgjenca, zjarfiksi, madje edhe numrat e ambasadave tuaja, konsulatave, dhe të gjitha këto janë një call direkt nga TEA. Ka qenë i lehtë bashkëpunimi me bizneset, kam përshtypjen edhe ato janë të interesuara që të jenë sa më të përfshira në aplikacionet? Ka që një letë, sepse sigurisht që ato janë jashtë zakonisht interesuare që të kenë edhe një port ku ato mund të promovojnë dhe të kenë dukshmërinë e tyre të gjithë këtyre pra bizneseve të tyre gjatë këtyre muajve. Ky shërbim që i bëjt edhe atyre i bëjt përdoruese, po përfitojnë dhe ata, është bërë falas, pra ato e kanë përfituar falas të gjë, dhe duat të them që në qofë se do t'i referojmë shifrave, përsa i përket pikrisht shërbimeve të shtuara, janë 3.775 njësi hoteliere, akomoduese, pra restorante, dhe të gjitha bashkë këto që unë sa po përmonda pak më përpara. Pra, tashmë ka shumë arsye që të gjithë ta përdorin aplikacionin TEA. Pra, zgjuar keni nxjerrë dhe shifrat, deri më tani, sa kemi prapësi, sa është shkarkuar? Shifra është shumë interesante, ne jemi 75.000 shkarkime. Ju mund të thoni, po nuk është në një farë shifër 75.000, është shumë shifër shumë e madhe në krasi me kohën që ka TEA në treg, aq më tepër që TEA... Se nuk janë vetëm shqiptarë, janë një pjesë është janë edhe të huaj. Ne në fakt të engritëm TEA për të shërbyer sigurisht vëndasve, por më shumë për të shërbyer turistëve të huaj. Se kështu funksionon pak a shumë në gjithë vëndet për të shkon? Dhe në qëfë se unë do të referojmë shifrave, janë 126 vënde, pra TEA shkarkuar nga përdorues nga 126 vënde të botës, madje 7 kontinente, dhe unë kam këtu të listuar edhe top listën kush janë 10 shtetë ku janë, sigurisht Shqipëria diskutohet, Itali, Anglisht, Shtetet Bashkuara, Spanjë, Francë, Kosova, Greqia, Turqia, Hollanda, nëse do rendisim. Dhe që deri diku është edhe harta e turistëve tuaj që ne jemi mësuar të shikojmë. Është shumë interesante. Në fakt, nëse 6 muajori i parë TEA-s ishte eksperimental, sepse ne në aplikacionet ju e dini sa më shumë përdoren, aq më shumë ato përmisohen, sepse shikohet nevoja e tjere tjere. Në qofë se në 6 muajorin e parë, ne kishim evente që ndodhin në ato 6 muaj dhe pastaj eventet pasyroshin, sepse, si të themi, është parimi i kalendari. Në qofë se ndodhë diçka në qershora, është duket se vazhdon koriku e kështu me radhë. Dhe në fund të dhjetorit,
vetë, do me thënë zhdukja eventeve në varsësi të muaj që kalonte, bëri që në fund të dhjetorit, mos kishim, kishim vetëm eventet e dhjetorit. U paj që në vazhdim, ne duhet që edhe ato evente që kishin kaluar duhet t'i mbanim, t'i kishim, të kishte një opcion që mos të fshieshin, dhe sigurisht duke filluar nga shkurti, atëherë kur fillon në Shqipëri tashmë sezoni turistik fillon që në shkurt, ne e dim, atëherë filluan edhe eventet dhe filluan pra ta ta rimbushnim. Pra gjithë kjo proces sigurisht e kuptoj që aplikacioni do në kohën e vetë që të plotësohet njërë me infot dhe pastaj të shpërndajt si informacion. Ne kemi punuar shumë sidomos me Google-in, me promovimin në Google, në rrjetet sociale, këto kanë që dy, themi, platformat kryesore, ku neve kemi... Është Agjencia Kombëtare e Turizmit që e menaxhon? Është, sigurisht, është Agjencia Kombëtare e Turizmit, të cilës duke filluar që nga viti kaluar, ju shtua dhe një funksion tjetër, sepse Agjencia ka funksion të promovoj Shqipërinë turistike jashtë vendit, por sigurisht edhe brenda, ju shtua dhe funksioni i krijimit, koordinimit dhe orientimit të kalendarit të eventeve të turizmit kulturor, sportit dhe traditës. Ai orientimi që është i treti, që unë lisova treti, në fakt është momenti më i rëndësishëm, pra ne kemi detyrë të orientojmë të gjithë institucionet që prodhojnë evente, duke filluar nga MEKI tashmë me institucionet e saj, të gjithë bashkitë, komunitetet e artistëve, të orientojmë ku janë nevojat e audiencave turistike. Më bërë përshypje edhe përfshirja e klinikave dentare, apo jo, një turisti huaj që vjen dhe vjen për turizm, ato do të jenë më të klikuar, qytetësor, turizm dentar, po të futet atje dhe ka përshkrimë, mund të gjej. Gjenë të që i përshtatet dhe që i përqenë më shumë. Gjenë të përshtatet, por gjithmonë orientoj dhe njerë që kure fjalla është eventi. Pra, nëse ti donë të shkosh të themi në Sarandë, të ndjekësh X event, janë gjithse 28 kategori eventesh, pra gjithë kjo informacion eventesh, janë të ndara në 28 kategori, janë pra gogja kategori, si që të themi festa lokale, art fest, arte parmore, evente sportive, të sportive të aventurës. Është një staf shumë e vogël, po janë të gjithë të ri shumë të apasionuar, të talent tuar, vërtet njërës ta ma me them të palodhur, e them troq sakt. Po kam përshypjen që i koordinojnë dhe gjithë kohës me banot e zonave, që i marrin informacionet? Me institucionet që prodhojnë evente, por me këto kryesisht koordinojnë, është një punë non-stop, është një punë në fakt shumë e madhe, por në ne adolëm që ta kryonim të... Sa i sigur të është që aplikacione? Kemi parë shpesherë që të navigosh në internet, ka sill dhe problemet tjera, jo hakerimet e shumëta, që kemi parë, aqë më tepër që ju tani do të kërkoni edhe një password që mund të abe pak më të ndërlikuar futje në aplikacion. Pra, sa i sigur të është ky? Nda një hakerimit të mund që ma pondaj ruajtjes të dhënave personale? Dhe më tash, ne nuk kemi pasur gjërat të tila, event të dhë, por shpresojmë që të ecim kështu, absolutisht aplikacioni vetëm se ka ecur duke u rritur në të gjitha aspektet e saj. Thash, ka dy mënyra për të futur pa fare pasuar, edhe me pasuar. Në fakt, ideja që të fusnim një akaunt të përdurusit, ishte sepse ne duhet nga kjo aplikacion të marim sa më shumë benefite. Pra, ne kryesisht të kemi një lloj database për të orientuar se nga na vinë turistët në Shqipëri. Pra, kjo informacion është jashtëzakonisht i domosdoshëm për të vazhduar të hartojmë politikat e zhvillimit të turizmit në Shqipëri, se pa të dhëna në asnjë mënyrë ne nuk mundemi dot të orientojmë politikat tona për zhvillimin apo për, si në rastin ton, për promovimin e Shqipërisë turistike. Deri më tani me të dhënat që ky aplikacion nuk ka dhënë, pra qoftë edhe me ku janë dhe shkarkimet më të shumta nga na vinë turistët, çfarë kërkojnë më së shumti, çfarë klikojnë, për çfarë janë më tepër të interesuar. Pra, çfarë u ka mësuar deri më tani ky aplikacion? Çfarë informacione që u ka dhënë? Në sensin për të kuptuar edhe strategjitë e turizmit. Po, ajo që
që është shumë e çuditshme, sa i përket interesimeve në rrjetet sociale, pra ato që kanë klikuar më shumë kanë qenë artet pamore. Dhe sigurisht që kanë qenë shumë interesante për turistët e huaj, sidomos festat lokale, të themi eventet multi-art, ku ato gjenë gjithçka brenda, gjenë si panajiret tradicionale, gjenë eventet të ndryshme, muzikore, sportive, etjere, etjere, sportet aventurës, po bëjnë shumë, shumë joshse për të gjithë turistët e huaj. Pra, të themi, harta e interesave po rritet shumë dhe unë jam shumë e bindur që Shqipëria turistike shumë shpejt përveç natyrës së bukur, përveç bregdetit, alpeve, lumejve, që tashmë ju e dini që edhe sportet aventurës, edhe pushimet tashmë dhe në për këto zona që nuk janë vetëm thjesht bregdeti, po bëhen shumë, shumë, shumë tërhese. Ku janë të përqendruara më shumë aktivitet në kryeqytet, besoj? Në listë sigurisht që Tirana është qyteti që ka më shumë aktivitete. Unë mund të shikoj këtu, sepse stafi im më kanë zjerë dhe top listën kush janë qytetet të cilët kanë patur më shumë evente. Dhe në që se do t'i referojmë periudhës qershor gusht, pra që është piku, top 3 është Tirana, Durrës, Vlorë. Por më vonë, ndërsa përsa i përket eventeve, kategoritë më të preferuar janë festivalet muzikore, festat lokale, art fest, koncerte, teatr, këto janë ka diçka, zonja Çela, që mendoni që duhet përmirësuar tek aplikacioni, ndoshta edhe nga kritikat të huajve? Sigurisht që gjithmonë ka gjëra për të ndryshuar dhe ne, me thënë të drejtën, më shumë kemi nevojë për vërejtje apo për orientime të sakta se sa për komplimenta, sepse çfarë kemi ne aty brenda e dim shumë mirë, e kemi dizenjuar vetë për mbajtje në radhë të parë dhe më pas dhe anën vizuale. Por sigurisht aplikacionet janë gjithmonë ti e kupton që duhet të shtosh dhe diçka tjetër dhe diçka tjetër për ta plotësuar, për të jemi duke punuar për të prezantuar TA 3.0 dhe besoj që vërtet ky aplikacion do jetë një orientues digital i plot, vërtet 360 grad për turistët e huaj dhe për sigurisht për gjithë neve që shijojmë, edhe për ju gazetarët, sepse ka gjë më të mirë dikur, unë kam qenë gazetarë vetë dhe ky është profesioni imi i parë dhe më i dashur, gjithmonë edhe donim të dinim ku ndodhin eventet, sepse informacioni është shumë i plot, nuk është vetëm thjesht vendodhja dhe data, po të përshkrimi dhe çdo gjë tjetër rreth eventit, ka çdo gjë rreth eventit. Kështu që ky është vërtet një armë shumë e mirë në dorë të gjithë kujt, i cili madje dhe pandimën e këtyre kompanive të udhëtimit mund të planifikoj, të orientoj shumë bukur pushimet e ti. Synimi jonë është që edhe ai turisti huaj që vjen nga Kanadaja për shembull, apo nga Amerika, apo nga një kontinent tjetër, të di një vit për para se çfarë pret, dhe çfarë prenotimi biletës shumë vjershëm, dhe çfarë mund të ndodhë. Për shembull, nëse do të klikojmë tani në Tiranë, çfarë pritet të ndodhë? Ka shumë gjëra, unë sigurisht nuk i mbaj mend përmend, është prandaj janë aplikacionet, po të doni futemi direkt real time tani dhe mund ta rrezikojmë. Po, mund ta. Shtatori sjell, besoj, larmishmëri aktivitetit. Shumë, kemi shumë. Unë në radhë të parë them që vazhdon të funksionojë Arta që ti klikon të qyteti që ku do t'informosh. Unë ju orientoj ju të dyve, unë e di që t'i alona e ke, po ndoshta dhe ti duhet pa tjetër Kristi ta shkarkosh, ja del direkt, fillo, sigurisht, është në dy gjuhë, sigurisht është në dy gjuhë. Po, kjo është e rëndësishme. Ja, për shumë, del gjithmonë harta këtu, është harta e para që del, por mundet ti të navigosh në përmjet hartës, por dhe në përmjet kategorive të eventeve. Pra në qoftë se ti e një udhëtar që donë të shofë që fa ndonë në Tiranë, ja, klikon Tiranën,
këtu ti shikon eventet e kaluara, eventet që po ndodhin dhe eventet që do ndodhin dhe eventet që do ndodhin në të ardhmen. Ka shumë jashtë edhe un po shikoj tani janë të tjera. Pra janë të shënuara kështu me location aty. Janë të shënuara me pika, por janë të shënuar dhe si listë. Okay. Pra i ke dhe si listë. Ja, këtu un për shumë hapa eventet e kaluara, ja tani do ta eventet. Pra ti shikon ato që eventet do të ndodhë shumë kohë më vonë. Eventet bënde planifikimin e eventet duke ndodhur gjon Mili Jazz and Blues Festival edicioni i tretë për shumë dominon muzika, pra, është faqe muzikore. Tirana Open Air Cinema. Në përgjurmët e Tasos, mëngjese kreative, eventet në Vilin, në Vijim, e kështu me radhë. Por po thoja që mund të navigosh nëpërmjet hartës, por mund të navigosh edhe nëpërmjet kategorive. Pra, ti do në direkt je një udhëtues që vjen nga nga Franca dhe dëshiron shumë të shofësh teatr, koncerte, art feste dhe të ndara të dalin të gjitha kategoritë. Dhe kur ti klikon kategoritë, më pas edhe një sport. Sport patjetër, ja ku është sporti. Këtu? Ja ku i pasë gjitha aktivitetet. Dhe jo vetëm futboll, të pak le ta themi këtë se duket që dhe në momentin që pastaj klikon, tek kategoria të dalin me rallë të gjithë informacionet dhe këtu mbasi mbaron informacioni i eventit të shfaqet moti, ti duhet dish të orientohesh si do ta kesh kohën. Të shfaqet moti, të shfaqen pika referimi afër rreth rrotull që do të thotë çfarë. Po, çfarë mund të kesh tjetër, muze, galeri artesh, të tilla dhe më pas bare, restorante, fillon kategoria e të gjithë. Pra ta bën jetën më të lehtë, ta tani këtu, pra ta që duan, farmaci. Gjen edhe çfarë bëhet në fjerë në lushnjë në Durrës. Po, po ke edhe ku janë kisha, xhamiat, pra gjithë pikat referuese rreth rrotull me një fjalë, me Tea në celularin tënd, ti nuk ke nevojë të pyesësh as kërkën. Ne gjithmonë shoqëruar, ke nevojë që të paguash para për të në këto kompanitë apo tur operatorët, sepse e bën vetë planin tënd të udhëtimit, planin e gjithë shkaje të argëtimit, ku do akomodohesh, ku mund të hash, bëhet jeta më e lehtë. Dhe Zana, vërtet shumë faleminderit. Ishte kënaqësi për t'u informuar, dhe shpresoj të kemi ardhur në ndihmë dhe shumë teleshikuesve tanë që duhet ta përdorin këtë aplikacion kompleti të kanë. Bashi është përsëri me ne në komunikim të drejtë për drejtë sepse nuk ne ka thënë gjithë, madje kur na përmendi ato aplikacionet, na tha vetëm këto më të famshmit që i përdorim çdo ditë. Po ka aplikacione pafund dhe për qëllime dhe shërbime nga më të ndryshmet apo jo, Angela? Në fakt, përveç aplikacioneve ku marrim shërbime, shkëmbejmë informacione e të tjera, shqiptarët, duat ndalen pikërisht tek shqiptarët, kanë bërë edhe kërkime të shumta në Google. Dhe në krye të listës për 2023-shin rezulton se shqiptarët kanë hyrë në Google për të kërkuar më së shumti për ChatGPT-n. Pra kanë pyetur Google-in për ChatGPT-n. Si të thuash, është një ndryshim i vendeve, dikur ka qenë Google-i që pyetej për gjithçka, kurse sot vendin ja ka marrë ChatGPT-a. Ndërko, pas kësaj, pas chatit, është ndër më të klikuar dhe më të kërkuarat. Nga shqiptarët është njoftime pune marketing në Tiranë. Qka e ka kaluar edhe kërkimet për kërkim pune në Gjermani. Pra shqiptarët duke sikur po kërkojnë më shumë të qëndrojnë edhe të punojnë në Tiranë se sa në Gjermani. Gjithashtu, me interes për shqiptarët gjatë vitit 2023 duke kërkuar kështu në internet, kanë qenë kompanitë ndryshme të fluturimit me low cost, të cilat kanë bërë që shumë shqiptarë të udhëtojnë me çmim shumë të ulët të përballueshëm në përxhepin e tyre. Duhet përmendim të tjera që Europiani 2024-s është ndër më të kërkuarat në listën e 2023-shit në internet nga shqiptarët, pasi ka patur shumë ndeshje të cilat kanë gjallur emocione të mëdha tek shqiptarët sa i përket kombëtarës shqiptare. Nuk mungojnë as kërkimet për motin apo Google Translate apo edhe kërkimet të tjera si festat kombëtare të 2023-shit. Këto kanë qenë në për 2023-shin, do të shikojmë se çfarë do të kenë kërkuar në 2024 në shqiptarë. Unë tani që tani që Angela sikur po na raportonte, por ja po vrisja, unë çfarë kam kërkuar unë kaq më shumë, dhe se di se ndoshta moti ndonjëherë kur s'kemi qenë me Tanjën gjatë gushtit, po nuk e di, po mendoj tani çfarë kam, çfarë ke kërkuar për shkakun më tepër. Nuk kërkoj
përgjithsisht në Google, unë futëm atë te ChatGPT-ja për të marrë në një gjë më shumë. Jam data të kategorisë. Do të lajmet më së shumti, por që gjithsesi sipas profesionit. Në fakt ato të kërkimit punëve mendoja që do ishin përpara këtyre kërkimeve të tjera, pak më për shqiptarët, por që me sa duket, okay, mund ta marrim si gjë pozitive që është në vend të dytë. Tani ka dalë së fundi thonë që nëse do të njohësh njëri, pyete për çfarë kërkon në internet, çfarë ku ka vënë, ndoshta ose po.